Kadastra e Durrësit nuk gjen qetësi. Tjetërsimi i një sipërfaqe toke prej 68.000 metër katror në bregdetin e Durrësit ka çuar në pranga 20 zyrtarë aktual dhe ish punonjës, ndërkohë që 3 të tjerë janë ende në kërkim. Dy prej personave të arrestuar u ndaluan gjatë kohës që policia kishte dalë në konferencë shtypi. Këta shtetas kanë falsifikuar dokumenta duke u dhënë pronën me patë drejtë personave të tjerë që nuk u takonte. Në bashkëpunim me njëri tjetrin, në kuadër të grupit të strukturuar kriminal, kanë tjetërsuar sipërfaqe toke prej 68.000 metër katror, nga tokë shtetërore pa frut në tokar dhe kanë shpërndar personave të ndryshëm kundrejt përfitimit. Këta aktivitete kanë realizuar nëpërmjet falsifikimit dokumentave, si të akteve të marrjes tokës në pronësi, kartelave të pasurisë në regjistrat e zyrës vendore të regjistrimit të pasurive të palueshme Durrës. Por pjesë e këtij aktiviteti kriminal janë edhe persona të tjerë që nuk punojnë më në kadastrën e Durrësit. Përmes këtyre zyrtarëve ata shfrytëzonin të dhënat për falsifikimin e dokumentave. Në këtë veprimtari kriminale janë përfshirë ish punonjës të ish komunës Ishëm dhe ish punonjës të zyrës së regjistrimit të pasurive palueshme Durrës, të cilët duke shpërdoruar detyrën kanë kryer veprime korruptive kundrejt shumave monetare në periudha kohore të ndryshme nga viti 2013 deri në vitin 2018. Sipas policisë vijojnë hetimet për verifikimin e rasteve të tjera të korrupsionit dhe shpërdorimit të detyrës, çka ka sjellë përpasojë dhe përfitimin e paligjshëm të pasurisë shtetërore. Uniformat blu gjetën dhe sekuestruan shumë prova materiale që shërbenin për ushtrimin e këtij aktiviteti kriminal. Për këtë ngjarje, ish drejtori kadastrës së Durrësit Liridon Pula u arrestua dhe u lirua nga gjykata e apelit më 18 tetor me masën detyrim paraqitje.